Duke kaluar nga lënda djegëse fosile në burimet e rinovueshme të energjisë, bota mund të kursej deri në 12 trilion dollar deri në vitin 2050, sipas studimeve të Universitetit të Oxfordit. Raporti i përcjell nga BBC thekson se është i gabueshëm mendimi pesimist se një tranzicion i shpejtë drejt burimeve më të pastra të energjisë është i shtrejtë. Dihet se çmimet e benzinës janë rritur për shkak të shqetësimeve në rritje për furnizimet globale të energjisë, por studiuesit besojnë se kalimi tek burimet e rinovueshme tani ka kuptim ekonomik për shkak të rënjes së kostove të tyre. Përfundimi ynë është se ne duhet të ecim me avull të plot përpara kur bëhet fjalë për kalimin e energjisë e gjelbër, sepse kjo do të na kursej para. Rezultatet e raportit të shkencëtarëve britanik bazohen në një studim të të dhënave historike mbi çmimet e burimeve të rinovueshme të energjisë dhe lëndëve djegëse fosile dhe se si ato ka gjasa të ndryshojnë në të ardhmen. Të dhënat e karburanteve fosile shkojnë më shumë se 100 vjet, duke filluar nga viti 2020 dhe tregojnë se pas llogaritjes së inflacionit dhe paqëndrueshmërisë së tregut, çmimi nuk ka ndryshuar shumë. Burimet e rinovueshme të energjisë kanë ekzistuar vetëm për disa dekada. Kështu që ka disi më pak informacion rreth tyre, thuhet në raport.